Jena ardhë sot në Krumë të Hasit, në Shqipëri, Malësi Gjakovës, në njënin prej veneve që u shndërru në urën lidhëse për krejt luftën e Kosovës. Në luftën e Kosovës, Shqipëria u aktivizu si veni amë e krejt djemt dhe qikat tona të dy vendeve të armatosun kalun nëpër këto male që i kena mrapa me dalë nëpër Gjakovë dhe më shpërndan krejt Kosovën. Armatimi me shumicë është bartë nga këto rrugë, nga këto bjeshkë, nga këto shkrepa. E unë sot jam në një fshat të Krumës, në Has, bashkë me një loke e cila ka nevojë për neve, të krejt shqiptarëve. Na është dhe me ja qilë derën edhe me pas jeton në gjendje jo të mirë ekonomike me një shtëpi që ndoshta në situatë normale nuk është dashur me jetu njerëzit, po në pamundësi për kushte më të mira, nëna s'pa, duhet me jetu në këtë shtëpi. Non, a je lodhë? Ka tha. Mirë se të gjetëm. Qysh je me shnet? Mirë. E fort po dokesh? Qështu. Sa i ke bo? Vjet, mashallah. Vjet. Ha, 50, 60, 60. Po. E fort, Mari, e fort, e fort je. Gjithmonë, gjithmonë ke jetu këtu, a? Mm, po. Me zor përshina. Me zor, Luka, a? Po, dhe. Ja, s'ban mu emocionu. Kam vujt shumë. Ke vujt shumë. Po nuk ka, nuk, ja, ja, nuk ban mu emocionu. Sot, sot jena ardhë me të, me të vizitu dhe nuk dojna me të pa me, me emocion. Nuk dojna me të pa me emocion. A kam vujt shumë, bre, pa shpi, pa derë, për kurgja. Të që të këna që gjimin, me zor. Që ti nuk ban mu emocionu. Të më një badru, me pa kurgja. Krejt nona tona, krejt nona tona. Kush të më kënaq mu loa. Më shpolo, kush njënë. Na falë, se si na do të me bli kurgja. Loke, nga mu. Krejt nona tona kanë vujt. Edhe e di që ke vujt, se po t'i shohmi kushtet çfarë po jeton. Po, me Zotin përpara dhe me njerëzit e mirë, ti, ti ki me dalë me, me jetu me naj vend që ti e meriton. Se nona tona meritojnë me jetu pak ma mirë se sa çka pamë këtu. Po. Se sa, qysh e keni kushtet, apo keni mundësi për mu ushqy, për me... Me zor, valla, me zor. Me zor? Që del të marrin kaj bukë, se s'pe kena shka. Burri? Po. Dhe... Unë jam grua, më vjen marre, ulje. Dela se kush jau kaj dhe, vjen kaj bukë, kaj ka kolë, se të më shpirtë. Baci Idriz e pam burrin bashkëshortin po. tonë, po baci Idriz... E dhe rrinë të ditën. Është pak me shëndet jo mirë po, dhe... Ashtë se gjësë. Në pension edhe aj, si ona. Në pension? Po. Sa ki pensionin loke? Po dhe... Diku 100 euro? 100. 100 euro? Ato shka gjoni, këti, ato i ilaçe po shkojnë. Ilaçe po, po shkojnë? Po, unë jo. Hala s'jam bo, po ky po. Hala s'i bo për ilaçe, a? Jo, se dhe po më runë lekë, dhe po E fort, e loke, e fort, se e di që ke vujt, po. po. E di që ke vujt, po. Pa dru, jo, pa shpi, jo, pa derë, po, pa gjam, jo, pa derë, ko gjam, dhe që shkam bu, të Zot, kërkush s'merr vesh në mu. Shpia s'ka se as kushte për me jetu. Edhe as me një mu pak sa jam gjallë dhe që jam e fort. Loke. Por ashtu që kam bujt ballë. Qysh pja dilni me, me, me ushqimin? Qysh, apo mundi me, me, me përballu me qatë penzion me ushqim? Valla hiq. Hiq? Më shumë ka i natë pa hangër se më hangër. A ndo me nejtë në natë pa hangër? Po, valla. Kjo edhe unë. Të dytë? Që kërkush s'merr vesh. Në vesh as, as një bosh, jo halë. Po, po, sa një shpi, bile. Sa me shti kërët. A dhe s'pe du, as të madhe natë, s'jam për... A e marrë me najherë që konë jeta ma e mirë, përpara? Për, për kje, po, për mua se s'ka pas këtë për një. Për ty u konë gjithë qështu jeta? Po, që të kam bujt, kam bujt me fmi. Unë e, e, e di, ja si shpirti jam kur sa kënaq, më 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 vaj, vaj, për, për ditë, s'jam kënaq, kur. Po thu që të vjetë e ke bo dhe kur nuk e kënaq? Jo, jo, jo. Kur të nuk nga dalë zot kërkush. S'të ka dalë zot kërkush? Kërkush në më prejtë. Më sa që të nga dim, jo sa keq, jo kërkush. Dhe me thonë, çka ke mujt me bo, ke bo vetë me burrin edhe me qysh ke mujt po, me jetu, qysh ke po. mujt me ja dalë. Tash sa që më nga ko barë, jo dhe. A është jeta e vështirë në fshat kur s'ki kushte të mira për shembull? Po, di, për gjithë vetë ajo. Jeta e vështirë. Pason kërkush, as as do të më po vet po. As s'ka kush. As s'ka kush gjëna për shpirt. Do me thonë, prej, ti prej që e mon men e ki qit jetë qështu, qështu u kon jeta jote, e vështirë, me vujtje, me sakrificë, me fëmijë të vogël, të rrit fëmijë të... Qysh e kam marrë te, te ky burri, qështu jam konë. Qështu je konë? Se kërkon vallaj. Kam vujtë se shumë se smut jam qilës, a dine se sa ka të në kome, në dorë, në goje. Edhe asi në ftofne jam. E ftofne je? Po, këtë vallaj, asi s'ka kush më më hesë. Mas me sonë për A po shkon te mjeku najherë, e kon te mjeku najherë? Jo, as, as, s'ka kush më më qy. S'ka kush më të qu, s'ki mundësi me shku. Po, thonë, se më konë të shësë në krejtë. Sigurisht edhe ti ki qef me pas një shtëpi të vogël, me pas kushte pak më të mira, me pas... Kam qef ujë mu la, mu shpëla, me la tesha, me pas kanë kam me prite. Kërkan. Kërkush vëllës, merr veshin kush mu, sikur me konë naj mirë. Unë kush, kuj s'ja kam bo venin, kush më thonë se, se, se dek më guj. Po se di. A e marrë men luftën në Kosovë? Po, sigurisht që e marrë men luftën në Kosovë. A të kujtohet lufta? A janë ardhë kësaj ushtarët me armë me? Po. A kanë ardhë kësaj ka ju? Po. Ushtarët e UÇK-s, djemë të Kosovës, çikat e Kosovës, Po. me armatim. Dhe orë Kosovë kanë ardhë të na po na s'kishim vend për vetë. Kanë ardhë kësaj djemë të Po, Kosovës, po. luftë. Do plaka, do pleqe. Aha. Na, na, se s'kishim ta ka më këshyrë, ta bile arë të në këshyrë. Ne, na gjëshin halën edhe, mu, edhe këti. Luke, çka ki qef në këtë jetë me pas ti për shembull? Çka të kish gëzu ty në këtë moshë? tash ti? Unë veç kam qef një shpi, Një shtëpi me me pas. dyrë të reja, me gjome, me dritar, bile, mos nash, atë, Mos me sa pas t'jam ftoft. gjallë, po. A është dimni i ftoft në male? Bora që në fyt, bo, Deri në fyt. po. Edhe ju në qëtë shtëpi, edhe verë dhe dimën jetoni. Po që shumë bëj kanë, asë s'më këshirin dyrë qërë se këshirën se kena në shpak, po hasë dira në lastika se shkortët. A po keni dimnit Unë s'po problem? kam por me blizë sa herë. Dimni është i vështirë këtu. Po, bjershije, bore, kokrrizë, plot, plot. A ka pas ndonjë natë s'ki mujt me flajt prej ftoftit me Luke? Vallaj po, vallaj, asi kam mujtë edhe asi për shpërete, për gjithçka, bre, atimi, më bajka dhomën asi zik katran, Me tim. asi s'kam pas takat me lyje. S'ke pas takat me Jo, lyj vet. Ish nuk se gjani ka një pak më ka ly, se e ka ditë, atë se s'muna une, edhe asi, asi më ka një mu. Edhe, e që të se me e pa konë zi si puda, bre, se se kthej ka timin. Kjo toka është e juja këtu Luka, a? Këtë, Toka është e juja. Ti bashkët e ti të E rrugët. juja, do më thonë, Po. keni mundësi me bo një shtëpi këtu. Po. Nëse dikush ka më një mu, Mirë kam. tokën e mirë, paske Po, vendin e mirë e ki. A e don këtë vend Luke? Edhe boll. E don, a? Boll. Ki hjek qëtu, Po. ki kaj qëtu, je Po. gëzu në herë qëtu. Që thonë? Këtë i ki bo qëtu? Tore, asë e kam vikë dëvokin. Këtë i ki vend? Që të kam bërë dhe Qëtu ki bo jetën? Po. E, në pashim mundësi më ma bërë, ish një shtëpi asë, asë speru asë të madhe. Se, ish në dyna. Veç me plakun? Po, që të hajme, që të... E pse më kanë vujt, pse më kanë vujt kështu në ana shqiptare gjithë me Luke? Gjithë kanë Se di vujt. valloj. Ama jeni ka të forta ju se keni keni rrit djem të fortë, keni rrit çika të forta, keni rrit dëshmorë, Po. keni rrit njerëz që i kanë bë mirë ti veni. A din, sa më në për loj, po i has, a din, a se s'pe kina melva, që shto të gjithën në palo thjesht. Apo ki nevojë për hapa në hera për ndaj për ndaj sen Po dhe- tjetër? S'jam konë heq, asi... A e kona herë te mjeku? Jo, jo, heq ka i rrallë. Tak, tuk. Tak tuk. Po. A vjen kush me të vizitua, me të pa, me të me të Po, ka për po. qafe, me të pruna herë diçka? Vallaj, njeri gjallë, jo. Njeri gjallë. Njeri gjallë. Jo, vallaj. Kërkosh, që të në asin, gjetë shpisës. A është jeta e rëndë me bo këtë jetë kështu me Luke? Po. A është e vështirë? Boll, unë, po më regjin them që, them asi, asi s'vje kërkosh më nejtë me ne, koje, koje të lodhna, e pëshoj. Se unë, unë, thërë, si, si kam bojnë të u kur, bre, më orë. Koje, koje të, atë, Po ka në shpesh Luke, po të vjen shpesh më mërzit. Vallaj, bo, Boll. bo. Unë që si kam thonë ku gjo, a dhe gjo kështë, a dhe gjo se mu prek, po s'vinë. S'rinë në halë vetë, asë në punë vetë. Kismet Zotit shqiptarët kanë mu të gjinë njerëz të mirë, se ka njerëz të mirë Luke në këtë vend. Ka njerëz të mirë në këtë vend, edhe besoj që Dikush ka me ta çel derën ty që me ta. Pas ku mi shi teshat, teshat, as i rast, as i s'kam heqe, kurgjo, kurgjo, veç vish në shtrat ishin kur pi gjoj, kur pi vishi. Pra në herë në në i sen, kur i gjoj, kur i pi, as i vishi unë. Luke. Edhe më konë vjerë, i heki kallajt tije edhe asë një njetë, po s'po moj. Neve na kanë shkrujt familjarët tu, S'po moj. Qika e motrës bashkë me motrën tonë edhe na në arsat këtu. Edhe po shpresoj që njerëz të mirë kanë me të gjinë ty, se një nana jona sikur ti e plot tjera meritojnë me jetu pak ma me dinjitet. Se keni Po. vujt boll këtë jetën edhe s'pakun preshni me pas një shtrat ku me ra, ku me ba gjumin edhe ku me Po. u çu n'mëngjes herët. Po, pra. Unë po shpresoj shumë që njerëzit kanë mu mobilizu edhe me ta çelë këtë derë dhe me ta gjetë këtë vend edhe me të ndihmu edhe ti mos me pas këtë vujtje, mos me pas dimin e vështirë, tash jemi në verë, po dimi vjen shpejt. Po, dhe. Dimni vjen shpejt, vjen shpejt. Jo, vallai, jo, se këto ka dimin shumë, bora tjenë, në fyt heke me kasi. Bora dhe në fyt po bjen. Bora hinë keq në, të dera qira se së më pshelët, hinë bo, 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 mrena. E çka ban Unë dimni, heqi- çka ban me dimni dorë. ti? Me dorë. Po, vallai, me kasi. Vet pe hjek, Po, tash me këta. me burrin, Po. me plakun. Po, se ke që kanë s'kam. Edhe burri po vun pak Se për veç shëndetit. vet, Po, Luke, ha, na kena ardhë prej Prishtinës me të pa, po, edhe si lumë që e ki një të fala prej kompanisë Golden Eagle që ti ka qu 2500 euro, që ti me pas paku mundësin e medikamenteve, barnave, me pas nevojë në here, Po, me të gjinë, me të gjinë. jo, valla jam smutur. Ti ki me konë mirë me emën Zotit, edhe ki me, po besoj shumë te njerëzit që Të vuj. pleshnin ki me pas pak ma të rahasme, pak ma dinjitetshme, se e meriton, nuk je veç ti që ke vuj për nana tona, kanë vuj plot nana tjera, po na duhet bashkë me u bo, edhe s'paku në pleshni pak më ja kthy rahatin edhe qetësinë në shpirt edhe në ambient ku jetoni. Faleminderit që na ke prit sot shumë. Unë Si lumshin ka. Unë u gëzova që të pava, nuk u merr mirë që të pava në këtë gjendje, se nuk është mirë me pas një njeri në këtë gjendje, po u gëzova që të pava kështu një nanë tonën taman shqiptare, edhe të fort besa, edhe e fort. E fort, e me shpresë që kena mu po prapë në ti. Po. Me kismet, kena mu po prapë. Mirë A se më pret është, prapë? Po. Ha? Mirë, jo, Na vina kam pa thirrë. qef, unë kam qef më vonë me po dika. Na vina pa thirrë, veç ku cakati më të ndyrë. Kërkush se s'po na vjen mrena, më na folën, më na nejt, hiç, kërkush njëri gjallë. Kanë me arë me loke kismet Zotit. A na ban Allah që të kena mënu pak sot? Jo, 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 bre, kjo për mu këto. Po jo, meritoni Jo, me nanë bre, me jo, ardhë. shin kam. E meritoni me ardhë prej skajt botës lema prej Prishtinës. Petën e kilin derën qelë, sa herë doni hajde. Që këto janë nana tona që e kanë derën qelë sa herë që ti troket dikush. Non, e pa që shnetin e gjatë edhe Nuk goja. tu kthehet lumturia në jetë në këtë moshë që jeti. Po, Të falenderoj shumë prej zemrës që na ke prit, edhe të falenderoj prej shpirtit për tonë që të forcë po, ju lumë që që ka. e ki, se nuk është lehtë me jetu në këto kushte, po këto e bojnë veç nona tona që janë të forta Valla, guri. po. Për bazoj tash më në as po, se s'ma kërkosh në shtëpi tuaj. Se do të moshi, që që ti u këta në qenë primen. E fort, ja, ja, frimën lagë e ki me lëshuti. E fort, e fort. Se jam e si në sëf në ranë, unë jam. Ish ka të rri, se në gjasë mu më ba. Se s'jam dorë kam, as jam paralizu në krejt. E paralizume. Po, jam krejt në qëtonë, as në vamë kroj në njëtë. Ki dhimbje. Po, po. As e kanë të mjeku, as ke mujt me shku në herë me. Se para kam që të kosh, në kam. Je lëndume edhe në kam, Qështo, po, po në kuk. vallaj. Jam mësu se di që para kam le vetë qështo. Luke, Ku di jam. e pa që shnetën e fort, e jetën e gjatë. Bana Allah sa që të kena munu. Jo, valla heq. Heq, se ju lumë shumë kam, pas pa të shka më i qitë me pi. Faleminderit shumë na ke qitë Se boll, s'ka, na keni qitë me vallaj, pi se boll, s'më të ton dhon. jetën e gjatë. I na me të pasët, me pi kena marrë, ka një kafe herave tjera inshallah. Faleminderit shumë. Pi e lënë prej kësaj familje në krum të hasit me shpresën që kanë më mobilizu shqiptarë si gjithmonë edhe kësaj none në këtë pleqni, në këtë kohë dhe në këtë moshë që e ka kjo, me ja kthy pak lumturinë. Na po e lëjmë poshtë një numër të kontaktit familjarëve të Lokës, që secili për juve që ka mundësi me ju gjinë kësaj nona se e meriton me pas një pleqni dinjitetshme. Faleminderit shumë.